ka vetëm një javë që është hapur dhe numri turistëve në ishullin e Sazanit ka arritur në 1200. Për vitesh Sazani nuk mund të vizitoj nga turistët, nga edhe hapja e tik të sezon, soli vëmëndjet e arzakonshme. Për Ura News, dritori i agjensisë kombëtare të Bregdetit Auron Tare, rrëfen surprizën për turistët, të cilët kanë në plan të vizitojnë Sazanin. Këtë sezon turistik një nga shqetësimet e turistëve ka qenë mungesa e rojeve bregdetare. Lidhur me këtë problematik, drejtori i agjensisë kombëtare të Bregdetit tekson se një projekt i tillë është hartuar për të gjitha komunat dhe bashkitë e vendit, por disa prej tyre nuk e kanë vënë në zbatim, duke rrezikuar kështu jetën e plazhistëve. Lidhur me shtimin e numrit të turistëve, zotitare shprehet se duhet investuar më shumë në turizmin kulturor, pasi është ai që sjell më shumë të ardhura në buxhetin e shtetit. Sazani është një nga zonat e Shqipërisë, historia e së cilit të nisë që nga shekulli 6 para lindjes së Krishtit me emrin Sazon. Gjatë mesjetës, ishulli kaloi në zotërinj venecian, ndërsa në kohërat e reja së bashku me ishujt jonian të Greqisë, u pushtua nga Anglia, që nga koha e Julë Cezarit deri në luftën e dytë botërore, në Bregdetin përreth gjirit të Vlorës, janë zhvilluar disa betejat etare.